U valla u Bajram pe di o burr, që ti kam porët bërë që e di e tëna të vllau po tyben kam s'po di ça me bo në burr, kam më shky ma përpara. Nga atje nga ko s'po di edhe Po për çka? Po s'ka pore hiç, hajde mos më bën nervoz Allah hile, hes ditën e mirë e bëfsh. Qerti. Që, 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 kusha, o, kusha! Oh, Ku, ku je kush? ku je kush e re? A je? Jo, Jo, hajde, kush? Je re? Ku je, ku je kush? E, pasha një zët kush? Më të pas lyp me ferën në burë që të me një fjorë, s'kisha mujtë më gjetë. Pse kush? O, Allah, e qevre, ku je Edhe kush? Mund pas ka marrë malli me të po më të s'kam pa. Ku je kush? E, o, jaran, këm pasha një zët. Ka po gjina sa çfarë O, po na. Allah, e qevre, që është kush? Se, dënja lak, që është po është nalë, po është nalë, te që je? Mirë, mirë. Qa po bënja, qa po bënja? Që është dialak. Qa po penere, për të... O, bëma një amerikane vetë idiot. Një amerikane këti kush është ma të mirët, jaronë jam të mësh. Jo, ka po gjina sa çfarë po na. Pasha zotin se jam bre kush, që është dënja lak, po është nalë, po është nalë, të më nu me punu ka pak. Faleminderit. Mira të rrit, faleminderit. Faleminderit. Unë më këtë menu që e dalë jashtë s'kom po se një kuhet Valloj. gotë të ja pas ka therë kusha. Jo, po kush është ai të që është do parë punëve, po te qyshia çau bëna. Mirë, ve që është. Pasha Po, zotin ka me pak kush. të vy. Qëre kush, unë të kam jaran këgja mëjt edhe bën mirë, bo që të poshtë pasha një zët. Se kush? E din që ta të që kom pas blej par vjet, para një dy vjetëve që e blejva për jagjis. Po, që ka po, 2 hektari ka po, sa, i ka i shit ka? I shitke. E ma dojti, që ashtu një par pjese, edhe i thash që është qashtu jerë kësmeti, ma lejke lirë o burrë e murra. Ja pagujta një 38.000 euro. Ja lash. Po jo met o burrë një 2.000 euro i kom pas met bërsh. Ho sëde, ho sëde që shto më pështellën e sobat ka pak nga ne nga kne, po ma ka qitë kështë o burrë haxhia, jem ja qu porët se dja s'ka. Pasha një zët s'po di qa me bon, me hup gjithë ata tëk për 2.000 euro, ty bëm po di. Ka të ole, veç pa kush, ti pas ke blet të kvitina. Po e kom bletë tëkën e ne. E, nuk ja ke dhënë këtë porët, apo? Ja pa ta jap 38.000 euro, E sa u bëj ke këtë? qashtu 40.000. 40.000 euro krejt qashtu u përbenëm se hajt. Sa ore a qysha? Jo ndikon valloj një, me thonë ashta një 40 orë burë, qashtu 38, 40, qashtu ma shkurt 40.000 euro i ardhë kësmeti. E çka problemi tash për 2000 euro? O burë, problemi është i kumet edhe 2.000 euro bësh. Po, Ma ka qitë kështë, jo më mi pru porët sët, jo edhe që ata tëk që më ka me që ato 38.000 euro bonus që që porët sët, ato porët shkuj. E mos e ty të kam kushë, të kam, të e den mu që është jem, të e den që të kam doshë gjithë kushë jem. po, bre, Pasha kush zotin, qysha thash. për që ata jem kush e re, Thash me burë, pas bre. mujt më gjetë bre diçka, thash më pas gjetë një 2000 euro vetja që mos të hup edhe që ta tëk që më kam mit. 2000 euro? Me pas mujt diqysh. E di që t'ja u keq, e nashta si ki ranët e sane, po pasha zotin po më janë natë e burr. 38.000 euro më shku në bërë surës bele vallahi. Jo qëto jo vet. Jo met, me pas mujt me Kush bre mujt. më kështu edhe pak, po... Kur ta merr me si mush me kthy o kush? Po vallahi kreni muj ditë kush janë të këtej. Po çashtë i kam do par punë, do par sope, kreni muj ditë, një muj ditë se të bëhet në ty porët thirre. Ku je, ku si je, viti bi porët. Po e kush Bo vakia dhe ma shpejt i bi. Bo vakia dhe ma shpejt i bi, se çashtë i kam do par sope një par kjerë, çashtë të mujsha me bun diçka sene më t'i pru porët, po pelojnë vodën çashtë me thonë janë një muj ditë. Qëre kush? Unë me vetin nuk moj pore, s'kam këto pore. Unë i kam do mbanesë atje. Po, Kam një 2300-400, i rujmë që aty me gru për ditë zeza që tojnë që vëllaj pa porës po bëme ne. Unë të gjoj ato 2000 euro, e mos e hop ata të këti për 2000 euro, e u kusha em. po O e kom që di që ato kam një muj kush. po thu, një muj, mas një muj e me kthem. Një muj, një muj, bo vakia dhe ma herët një muj, po hajde edhe një muj të boft, një muj e dy tre ditë. Valloj kam të kthy porët. Ato tuat janë e burrën, s'kam ka shkaj. Po të po, e, Porët e po, tua janë veç mos të mjetë se mua burr, ma ka qitë kështë, se pasha 28 se atë kom kushtu në herë kusha. Jo, Kur jo, s'kom kushtu? po, po, no, Kena po, që është jena, qysh kena mujt, te, më ke gjetë, unë do kom gjetë, po me puna për që ato 2000 euro burr. Që është, më kanë pak punë, po është nalë, po është nalë, që është, me jetë atja që i Ani, porët, ani mos kush të pi hupe. pinë së kofe, që s'pitan, Po me gjonë do me me thonë, ma? kerrën po. Jo, të gëzë zemra kush, u e kom ditë se vallojt kam kush. Pasha zotin, po apeshe, e, mërë, zot, që, I, po, Jo, tjerët më pas e më nuk shkojnë e gjetë. Banesë t'i japi porët, që ashtu Po, një more, muj po, more. ditë edhe. U kry, u kry kush, u kry. Nera të rriti. Me nerë që është. Hajde kush? E, kush zotit pështuve, që më pështuve pa shanë e zëtë. E, po. po. Keo, Qa janë kushërit? E, kush, kush, He, kush? Hajde. E, Da thë kush që të. U, hajde kush. U, kof mirë. Mirë se vjen. Qa ne, ha? Po po jepja drejtë që. Hajde kush. Po, po. Huh. Mirë se ke ardhë. U, mirë se e kom gjetë kush, Allah e pas këtë nozë me kush në banesë për mara. Allah e na mënu e bre di dikon kush që është. Ani be, ani, shyqyr, mirë, vëllau, mirë. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. Ja, qa me. Ua e gru! Qa që erdha? Qysh je, a je mirë, që, a mujte, a u lodhe? Ty be ka dole që se. Qysh kalove? Vallah, mirë, e bëra. Te shpia qysh janë? Ty be mirë, nëm, nëm, ra që se. Shyqyr. Je të njëfë, djallin e fisës. Po, more qysh e qysh s'pe njoh. Fola ka po nona shumë. Shumë faleminderit. Qysh e një, a jeni mirë? Mirë. Qysh e kam këtë kush? Po, po, mirë, Po, po, mirë. lodhna që u Po, bënja. kanat ka pak që shtu Ane, bjalla, ane, shyqyr e bjalla, shova po veç mirë mënoheme. gjithë. Jo, qysh po kaloni? Aj, ty be mirë, po Me qysh të? puna po lodhja. Po, vallah, qysh të ka pak, ka pak, të mënu edhe ma push, nart, push, nart. Po, ane, Po, zate, ane, ta me qëtë kushën që të vallah, më kish marrë mollin me pu këtë farë. Ane, A, ane. që është E kam kush për marak e kam. Ani, pse jo, pse jo, mirë po mirë, ja Shyqyr që po më se dhe inshallah. Ani, ani, shumë mirë. Kë kusha orë pak me punë, se pas ka një farë pune që ashtë të të ka ti në katën e pat ble para një kuhe, Hajli kofti e më inshallah. kallëzoj se rastësisht u zatetëm që na po vëlla këtë gjamëti. Unë po Inshallah, menu që u e dalë kësaj. jashtë, i leke, Jo, jo, po vallah, kë po. kësaj desh. Që është bre pa u po unire E, këtë, për qa me bon. Tu bo llaf tani, Mhm. do të mja dhonë 2000 euro do të kryjnë një farë buër si që atje për dë tuk që e kish marrë. E i thash, a din se s'pota me vete, se unë pore të di që s'moj me vete, e thash, Po, hajde në banesë ti jepi. Po i me pas mujtë vallah, më kish liru, po. po, e Inshallah. di, Jo, po, po, e kush, di, po, vallaj. E di kush, e di vallah, se i e gjonë, po. Më, më shumë në gjakat shko, biri poret, e kam kushërit e shliraj. Po, po. Që se shlirajnë e kush, kush mi nimu, Po, kush. jo. Kush e si ki ranët vallah, se, se bojnë. Jo, bre, jo, në ranët qysh S'po je. që më të ngështu as tyje, Po, po, që, që, që një me që si ki ranët, Jo, më në qysh je. ane, ane, kush, Veç i ranët 2000 merri, fix 2000 bëni aty, hiq aty 300 a 400 sojën tjera s'di. U vallah e kom di që të kom kush, për prej meve që tash, që tash e këbëlues. Jo, bre, par, na që si nimojmë njëni tjetrit kush. o. Na të hujtë si jem, na jem Ja, që shtojmë një sofre, Qa? Ja, e vërtet, e vërtet kush. që kush ndash po t'i nxehin, Ja, ja, ndash ja, ti mos e ke jetë, unë ti Ai, do të besoj. ai janë ti dhjetë. Po, kush. po. 10 copa ka 200, 2000 ki, Kush, nejra të rritë me më bo Allah se vallah pa një të muj mushtu, det po. ka thonë mas një muj ditën me kthen, Po, se ani, ani, mirë Nejra të shumë. rritë kurse. Vallah im ke shliru bre. që ashtu një muj det, Shliru të zoti inshallah. shko kryj atje me hazina me, te kush e ke blese, më do Ke të haxhia, haxhijat, e. ke haxhia. Po çata që e ka që i ka pas me, çatë tani Po, që është dhe, po, 40 orë. Hajtë, po qona në pjau që s'ka një sok, ka një Po diçka. hiç, hiç mos e bëtë lorë, se dhe na se kina një Rim na të najt jeme pim najt çaje si e Kush? shumë gjykimin. Isha shku, isha shku. Me qef, inshallah dal naj ditë tjetër për të. Ale, mirë, ale, ri. kede. Zoti para që t'jo dosht, mos e erdha për çet punë. Si mund është me najt, të Më najt nis, jem. isha ec. Çka të kryse vallai bile Ane, mas. ane kush, mas ane, të- e s'është problem. Ja ç'është? E sholla ty për gëzim ta kthej Hajde. mirë. Huh, Jo, se kisha pas po kushën mati. E shmet kese. Ba, do të më nimua, nëse se më nimujmë njëni tjetrit. Qysh është liru i ngrati erë qere se i shkon. Zdi ke kryt kë kokër e zateta. Qera peshe gjë, unë edhe vetë për një vetën diqysh, që është lirova këto diqysh për një vetën mirë, sa mirë me nimu njëni tjetrit. Gjatë keqe s'ka. Po, shni zot, a je normal te. Për qa? Qysh për qa? Qysh guxove me ja dhon paret atina? Pse mre? Qysh more, pse more, Pse re e kam re, pse mos bja vonë? gjitha ato pare më ja dhon more 2000 euro nuk janë pak? Që janë 2.000 euro për njëri, kishë dhonë 38.000 euro për dhe tëkë, që kemi janë marrë njëri për 2.000 euro me hu. Pse me lonën e me hu paj tëkën Po atje? interesën mu qa hupaj, qa s'hupaj, ti paret nuk u dasht m'ja dhon. Pse mërë nuk u dasht? Qysh pse nuk u dasht? Unë e po nisna prej asaj çfarë nane ka ai. Qysh janë gjohun atë nonë, atë, atë farë dallavergjike, qysh është ajo. Ajo syt, syt e shejtanit i ka ajo. Po kur bre që këtë djalë pare s'ka me t'i kthy, kur s'ka me t'i kthy. Që e vetë ata ti pa më kallxo as mi kthen, as mi kthen. Mas një muj dite mi kthen po, po më sëm shërdha. Vallaj ti pa gjgon e fisës që kjo me t'i kthy kur hiq. Kur hiq me t'i kthy. A po më hjek qafe, mos ma ha kryt këtë. Unë e kam kushëri, unë e vendosi a e dho, as e dho dhe kur mi kthen e qysh mi kthen. Mos ma ha kryt hajt hiq mo. Jo, jo, në me të hek të hekna, veç bashkë kena me bo llaf, apet unë e ti mas një muj dite. Qa kena me bo llaf, unë e Kena me bo llaf, këmë ta hangër kryt, deri sa t'i kthen paret. Nashta edhe ma herët mi kthen se vetë, tha me gujt vetë në kafe kur kem të nejt, unë po thom tha një muj se nashta edhe ma herët t'i bi. Edhe jo me bindu që ma herët kam me mi pru. Vëllajën kitë qerën, kryt e nanës vet e ka. Kitë nanës vet, që si dallavergjiki, sytë e dallavergjiki. Ah, ta që ti pinxhe, më ke bu një farë eksperti ti i njerëzve, si pishe pinxhe, çfarë janë a dallavergjia, ha, të hallallit, a i me poshtë zotin. Ane, ane, bojmë llaf apet unë e te. Ik hiq mo, këta ma do bokë se ty se di qa uni. Ha, a erdha? Erdha valla. Qa bona, ku kea? Qytet kesh. A pe këna, këna. I aty i bëniri gjallë. Kushën se pe, jë? Cilin kush? Qysh cilin kush, more? Qa ti që ja dha 2000 euro? Pse? Qysh, more, pse sa do bo një muj ai pare s't'i kthej? A sa do bo një muja? Sot vëlla, atë ka thonë mas një muje t'i kthej. Po ka dole se as mujet feks një muj dit, apo se za tjeti ja marrë atë pare, po mëse bëtë molle këtë punë, kështë ka najtë gati kjo, ka ka bo sot një muj. Normal që ka najtë gati se 2000 euro e në pytje. Që që? A erdha? Valla. Ani ku ke? A erdhe për qyteti? Për qyteti, valla, për kujt ka me ardhë? Qa kish posa, qa s'kish posa? Kushën a e takove? Kanë? Kushën? Jo. Qysh jo? U dasht me taku kushën? Pse? Qysh more pse u bon një, një muj e një javë, hala pare s't'i kthej? Ka dale, ai tha për një muj që kam bo senet të më thirrë një muj e një javë. Hajde se mi jep, nëse bëtë mu dhe këtë punë. Ani u dashti me dal me lyp nëpër qyteta, mi shku në shpea. Ti për nuk ka më për të bile. Po jo, jo, ty nuk të bjen men se ty s'intereson, a mu, mu po më djegun paret që ja ke dhanë. E për mos ma ha kryt se mi jep paret bërë kushëri e kam s'ka kush ka rajnë. Vallahi s'ti ka dhonë, qaja, kur s'ka me t'i dhonë që ki me pa. E, po të kalë zotë. E, Oh. pa, por zotë se janë isin deshja. Aj ftyrën se ka për me të kthy bështi, po ishalla ti e, po hic besoj. A mujta të njëri? Erla ka dalë. Qa bona, qa vyta? Sen vallove, pina qaj që ti. Të ajrizi. Kushën rastisht se pe, jë? Se po është kushën, se më këtë tesh me këtë farë kushe. Me pa të kisha kallzu, si të hinder këm me të kallzu, si të shë, e kom po kushën, se po është. Po të kum thonë unë që s'kam me t'i dhonë paret aj. Kush po të thet me ty që s'kam i dhonë, po ka dole se ju kam pështjell punë. Po dhe qysh jo, gjithë ju kam pështjell punë, kur t'i lyp njeri pare, do të m'i kthy në qatë dot, jo, mas, mas tri vjete, po ty be s'ti ka dhonë kurrë, se e kum ditë unë që s'kam me t'i dhonë aj, po ti e ki kryte e katastrofës edhe dash ti do të m'ja dhonë, se ti do të je shpirt mirë, ti je i dashtun, je, je, je. Me kthem bre vlla se kryt ma hungre me këtë kushëris, veç mos me dalë qytet hiq. Sa herë kthena e pa e kushën e pa e kushën, pa lezë më lodh me këtë kushë. Pse si shkove te shpia? Te shpia. Po dhe mi shku te Kur të shpia. zatet ja marrë porët, mi jep, ju kam pështjell diçka punë, po mos më lodh Allah ile kushën, e pa e kushën, e pa e veç mos me dalë hiq. Ai nashta ashtu të të përcjell ty edhe se të mos mos mu takun ty ik. Allah ile lem rahat. Mi jep kusha porët e di une. Po po, ka me t'jep hamami, ty be ti ke pa me sy kur në jetën tënde. Bëhet bre po mos ma ha kryt me të. Wallahu që ti? Po ty be sa në bë që është të qatë dënjallak? Për shka? Po jo, more veç vazhdo, o, s'ka o burrë, vallahu, jo, s'kam pa dehova e kije. Vallahu, e ve shpirtin të ma marrsh. E, e qa me bo tash? Qysh? Po jo, more veç vazhdo e këqyre, me avojna dhe qysh, Allah ile, mos baj gaure, po hik, se s'kam njarë, vallahu. Unë të lyp në qiell kënë të kaka. Po. Po të nime bre nime, s'ko mujtë e burrë vallahu, s'ko mujtë, qa me bu tash? Po. O, kush? E, hajt, hajt se nime, nime veç pak. O, kush? A je? Jo, si jam kush. Ti a je se? O, vallahu, që kërkon e kush. O, zoti a gjallë ja. O, vallahu, e gjallë kush, që më thonë. Qysh be gjallë kush? A në rregull që kja? O, vallahu, e di kush, pasha zotin e di që s'ë në rregull, e di që më bohur e burrë, po... Dy muj bro ban, he. Dy muj o banen. O, e di kush, pasha zotin e di. A them, a them një muj o burr. O, një muj, tash o burrë, po më kanë karabët, pun kush, pasha një zët, s'ki rend, zvi. A, a, u bona unë i poshtër, ta këqita në sen, me të porën, tash po kush, ta këput kush, a kanë nëpin, erdhe në shpi, më re, pine çaj, nejte, the nërë si grus, që aty më the një muj dit, O, po ve kush, këtë e di, pasha zotin, te e konë e gjonë gjithë, nuk e gjithë gjithë. Më këshillën do punë, burrë, bleva i parkjerit, duli velt, nga nej, nga knej, porët, kërka heq. O, mos me në që zëm ka shku me një vallahu. Ti e din që të kam kush për o qefi. kush. Nuk është çështja be këtë të porët, normal porët po vyjnë o burr, po më vyjnë porët. Po nuk, nuk është këtë puna të porët. Po grunë s'po më e boja burr, veç mos më kthy bre për qytetin në shtëpi, si të hin derë, e pa kushen, me sahat bre në gjë, u bane një muj e dy ditë, që është qatë ditë që u bo një muj ditë, nesër të më ka veta e pa. O, pe di be kush, pasha zotin, Se e di, herë po. kthena në në ndresi banesë, veç mos me i hec, si të hi, e pa kushen, atë dha porët, ju. Atë kom thonë, që s'ka me të dhonë, që të shpirtin ma ka prue, O, te apet me e mujt ki. me jam shil, qatë gojë ma shumë veti s'kisha dasht. Porët normal po më vyjnë, por nuk është këtë çështja vetë porët, po O, pe di be kush, Miri, vallahu, pe di, fjallë, pasha sene. zotin, po s'po di që është nga vonë burrë me, edhe jem do udhëne me gru. qa po thuve, po i vëlloj mas miri, po i vëlloj betja pas ke mu. Që është të qe o burrë, ja, nina, ja kënina, më the, ja ke murë bërë, që s'ke Ma murë. mirë pa ta hec. Ja, je i dhnu me kushën, si i dhnu, a ne, knej, dikur tash a diçka thash. Ja, me Ja, një temër kismeti. veç mos me shku në shtëpi hec, si të hi kushën e ke po, atë dha porët. Që kaq, jo a mujte, a u lodhe. Përshëndetjen e ko, si të hi kushën e ke po, atë dha porët. Ua, Edhe, kush? edhe të kom thonë, po edhe që s'kom i thonë. Edhe një me më tha, ditë s'di e vrejte që më prek ke ma. Bo, Mos e ja kom jap, me mos tua ja- kush, vallahu, bës. Po që ajo po më i nati bre Jo, kush që mos tua, pi burr, del vallahu. fjolla, ma keq se mi dal fjolla grus. E, e me, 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 me ta nxon kryt s'ka. Që ajo keq. Pe di Me be mujt kush. me jam shel qatë gojë, ty bem, kush e di çka kisha A dha. më jep, a më jep lufta burrë bele edhe do det. Në të Po musha çfarë të gjithë. luftë e burr, po në sot, sot pja kam mirë qysh me shku në shtëpi se çkaj. Po ja besa na është as 100.000 fjolla atë. e qysh po pasha zotin s'po di nga vonë burrë, vallahu e s'di. Që që jam blloku o burrë, jam blloku pasha Po zotin kush? edhe s'po di Nam, kam jam si. Nam, unë e kam një, një lloj zgjidhje. Sa më jam shel gojën që se grus teme për pore tani kur ti që zoti e burr, ato 2000 që ti kom dhonë, mi jep qëre. A ja bojmë kështu kush e jam. Ja, Nam. kush fal. Se në është pa lidhje që po tham. Unë i kam 2000 euro në bankë, Po, tjera 2000 euro. tjera. Po shkojnë as tash bashkë për nxirri ato 2000 euro, po ti dho. Unë po shkoj kishe së bu, kur që po shkoj në shtëpi. Ti hajde mromi me pi çaj, edhe thuj që kush po orët nërse gru sa mi. Veç t'jam sheli gujnë bre, e ato 2000, ma herët që ti këmë dhonë, kur të bohen sana O, të bu, pasha zotin e kom di që i gjoni, vallahu. s'po di ndryshe qysh me ja bo kush. Ai pja bojmë çështë. A mi lëft edhe do det, Jo bre, jo, so, ti krejt i bi. para të kur të bohen, që të që të dho, që tash pi bonke pi nxirri, sonte hajde bemi, nërse gru, sa mi t'jam sheli gojnë, ajo mos E, së veta mira, ke të po rrit kushet, se thet ja lojt i U borxhin. pasha zotin më shirova apet. U e kom di që i gjon pasha një Hajde, Allah. që me herë shkujnë, ai morëm, edhe vjen sonte kështë po pi çaj, o kush, ai një asaj kështë s'po U disa. kry. Trak Me qa po. je? Ke rrjem që Hajde të se lash. po më vëlloj. Se po dal po jesi ka as është vëlloj, mi e kom. O vëlloj e burrë edhe në veç me hup. S'ka me shku që të po vi mal. Vjen sonte mi jep që ashtu t'jam sheli gojnë grus për ato 2000 tjerat kur të mundesh. Hajde huan. Dy vjetë u bon, kushën kur më nuk e posh.